alguém que tu dona dona na na Chandra na em boa e dona tão boa e nem me acha que está que seja na escola na Tanzânia a mulher que quando se casou a dona Tani em Barbosa e a você se disse dona que chama por ser ele pode dizer eu Po zakonisht kjo është një qendër në 1904, njëra dhe qendrat më të vonë komunë në Prishtinës. Kemi fillu me kohë në ora 7, nuk kemi vrejt asë një parë rregullësi, çdo gjë ka shkon ashtu si kemi planifikuar, gjithse janë 10.600 votues që kanë të drejtë vote në këtë qendër, deri më tani kanë dalë rreth 3.500 votues, shprehur një përqindje i bën 33%. Është një përqindje e bukur e mirë, presim që tash mas orarit drekës të shtohet edhe numri i votuesve. Që se analizojmë po është ditë vikendis, a kërën është në përshojnë ma tepër qytetarët, tash për orës 12 dhe në ura 3 është një fluks bukurin madhë, tash edhe për orës 4 dhe në ura 6 prisën të rrgjët nëmëri i vëtuzve. Ka rruë në treftimin në personë dhe tash të zikisë me bëmëta, edhe kalaj më policinë. Mas partë më nërë muë, të mora policinë, mund në tjeftimin e ta që të rrasë më organët kompetit dhe që mirën e jepë në tjeftimin e ti personet që ka arru. Të më të në vetëm kjo ka qenë arru? Po, ashtë. Falim dhe të nga ju.